Ministrele să te vală, șcipe. Grupi artistic, centra culturore Kacaniku, vjen nga një zonë me pasurite qumore të artit popullore. Në këtë skenë, kjo qendër paraqitet me këto pika artistike. Vallja Festa e Bashkimit do të luajnë grupi i valleve. Ky grup artistik do të paraqitet me dy pjesë dhe kjo valle është e para. Ndërkaq më pas do të rikthehen në pjesën e dytë ku i ftojmë në skenë me shumë ngartrokitje.